3-2 në favor të Vllaznisë është mbyllur miqësoria që kuqe blu zhvilluan pas ditën e djeshme në stadiumin Reshit Rusi të Shkodrës. Një ndeshje që i ka shërbyer të dyja skuadrave në këtë periudhë ndërprerje të kampionatit për arsye të finaleve të botërorit Katar 2022. Më së shumti kjo miqësore e dyta në harkun kohor të 10 ditëve përgatitore i ka shërbyer teknikut Mireliosa për testimin e skuadrës në prag të rifillimit të kampionatit dhe sidomos ndeshjes së Superkupës që luhet më herët me datë 7 dhjetor përballë Tiranës në stadiumin Erl Benja. Autor të golave për Vllaznin ishin Aralica, Latifi dhe një autogol i miqve me autor Kaçajn, si dhe për Veleçikun Hajdari dhe Ujkaj në minutën e 40. Në prononcimin e dhënë pas ndeshjes, Josa shpreti kënaqur për paraqitjen e skuadrës së tij. Siç e dini, nga nesha me Tiranën kemi dalë me disa probleme dëmtimi, plus Bulatovic, që janë tre probleme dëmtimi që në shqetësojnë, probleme si do të zëvëndsojmë këto vena. Ne tashti kjo periudhë është shumë, është era parë që ndodhë në këtë formë, sepse gjatë kohës më përpara me, ose një vit përpara ka qenë ndryshe, gjatë kohës pushimit ne kemi pas më, dhe kohë me bë lëvizje lojtarësh, që ka qenë periuda normal, por disa kanë kuptu keq këtë punë, sepse në këto momente nuk mund bëhet asnjë lëvizje lojtarësh, edhe ne do të shohim me kontingentin e lojtarëve që kemi, si do të plotësojmë vendet e lojtarëve të cilët kanë pas probleme. I kënaqur për paraqitjen e skuadrës së tij është shprehur edhe trajneri Veleçikut Dritan Smajli. Realisht nuk ka se më interesohet shumë rezultati, ose detajet që ishte apo si ishte penaltia apo autogoli. E rëndësishme që u lujt futboll, u interpretu loja ashtu siç duhet. Kuptohet që më shumë i vlen Vllaznisë, sepse ka diskutimet e veta dhe trajneri i Vllaznisë për ditën e mërkurë, që është një shumë e rëndësishme. Kështu që edhe nëna vleti, por më shumë i vleti Vllaznisë besoj. Kuptohet që objektivat janë për të ngjitur më lart. E rëndësishme është që janë kthyer dhe lojtarët që i kanë pas dëmtuar ose një shkputje kohore të gjatë nga skuadra për shkak dëmtimeve të një viti më përpara. Besoj që jemi bën skuadër më fort me rikthimin e këtyre lojtarëve. Megjithatë do të shohim nesër me rrallë, sepse nuk është thjesht edhe në atë kategori, ka rivalitet, ka cilësi. Kështu që të shohim nesër me rrallë. Pozitive për Vllaznin në këtë ndeshje ishte aktivizimi nga minuta e parë e Liridon Latifit, i cili rikthehet në fushën e lojës pas një pauze të gjatë për arsye dëmtimi, por shqetësuese për Josën. Është dëmtimi djeshëm i hakat që i shtohet edhe dy qendrave të mbrojtjes Bulatovic dhe Juric.